përplasje mes blerimit dhe Addeut. Pas kërkesës së vajzave dhe dëshirës së publikut, Addeu rikthye sërish në emision ditën e sotshme. Ai do të zhvillojë së shpejti një takim të plot me Antonellën pas takimit 4 minutësh që patën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një javë më parë në studio. Mirë po, ky rikthim i Addeut nuk u prit shumë mirë nga disa djem të tjerë, sidomos nga Blerimi, që ka pasur disa takime me Antonellën. Me rikthimin e djalit nga Gjakova, ai u shpreh se nuk ka asgjë kundër Addeut, por nuk i pëlqen lojrat që bën ai me Antonellën, dhe të dy i cilësojnë që si njerëz manipulues. Unë nuk kam inate personale me Addeun, biles mu bë qefja të ditë që erdhi. Mua vetëm nuk më pëlqen falsitetet tek njerëzit, shëtitjet në Sarand, udhëtimet nga jugu në veri. Unë jam i sigur që këta të dy janë sqaruar tek lokali Addeut. Nuk kam fakte, por i sigur të jam që këta të dy janë takuar. Deri tani, dyshimet e mija janë tek këta të dy janë shumë të njëjtë për të manipuluar njerëzit, u shpreh Blerimi. Disa e cilësua Blerimin si xheloz ndaj Antonellës, por ai nuk e pranoi këtë gjë. Ai tha se nuk është çështje xhelozie, por nuk dëshiron që dikush t'i fust fika pas shpine. Pas këtyre fjalëve, Addeu shpreh se shumë shpejt do t'i vërtetoj Blerimit të kundërtën dhe sqaroi të vërtetën e takimit të Sarandës me Antonellën. Është mendimi i Blerimit, unë respektoj, por me kohë do ta vërtetoj të kundërtën. Për punën e Sarandës nuk është e vërtet, kemi rastisur në të njëjtën ditë, por nuk kemi e takuar atje bashkë. Unë kam ikur në Sarandë për punët e mia, por nuk kemi takuar, tha Addeu, dërsa Antonella nuk preferoi të komentonte duke u shprehur se përderisa Blerimi nuk e beson, nuk dëshiron të flasë.